kanë munguar as politika në botror, protesta e kombëtares Iranit është ajo që u shënua gjatë ditës së djeshme, ndeshja mes Anglisë dhe Iranit për kupën e botës, ka sjellë një mesazh shumë të fuqishëm solidariteti, nëse anglezët hoqën dorë nga shriti i kapitenit One Love, duke ju friksuar sanksioneve nga FIFA, iranianët nuk nguruan që të protestonin ndaj atyre që qeverisin vendin e tyre. Futbollistët e Iranit në momentin e himneve kombëtare vendosën të qëndronin të heshtur, ndërsa shumë tifoz iranian në stadium shpalosën parudha kundër regjimit apo shiheshin tifoz pa shami në mbështetje të kësaj skuadre. Një sinjal i qartë sfide që detyroi televizionin kombëtar iranian të ndërpriste për disa çaste dhe transmetimin e drejtpërdrejt të kësaj sfide.